Komisioni Ekonomisë ka rëzuar dekretin e presidentit për buxhetin 2022 pa marrë parasysh argumentat e kreut të shtetit, sipas të cilit ky ligj kishte mangësish shqetësuese të transparencës në lidhje me shpenzimet dhe politikat fiskale. Ligji, sipas presidentit, paraqiste problematik shumë shqetësuese në lidhje me nivelin e borxhit publik. Votojmë për dekretin për kthimin e ligjit 115/2021 për buxhetin e vitit 2022. Kush është pro? Kundër? Lëzohet. Gjatë diskutimeve në komision, socialisti Erjon Braçe ngriti pyetjen dhe përfaqësuesve të presidencës se në cilin vend europian presidenti kthen buxhetin e shtetit. Një vend tjetër në Europë ku presidenti i Republikës i kthen kuvendit buxhetin në këto 3 vitet e fundit. Në qoftë se zotrin din që nuk ka, thonë që nuk ka. Ne nuk kemi përgatitur për të pyetje, s'ka asnjë gjë të keqe këtu. Do bëjmë një investigim, me sa di un ka. Megjithatë, ai thotë s'ka. Dhe bëjmë investigim tjetër i plot. Po gjatë kësaj të njëjtë, vetëm pak minuta pasi presidenti Meta ktheu në kuvend ligjin për tatimin me vlerën e shtuar, pasi sikundur u shpreh lejon trajtim fiskal të diferencuar, që në thelb shkel parimet të drejtave themelore kushtetuese. Komisioni i Ekonomisë vendosi ta rrëzojë këtë dekret. Gjithashtu, Komisioni votoi kundër dekretit të kreut të shtetit për kthimin e ligjit për taksat kombëtare, pjesë të paketës fiskale vitin e ardhshëm. Kthimin e ligjit 111/2021 me disa shtesa dhe ndryshimin e ligjit 92/2014 për tatimin e vlerën e shtuar të Republikës së Shqipërisë ndryshuar. Kush është pro? Kundër? Abstenim. Rrëzohet. Për kthimin e ligjit 112/2021 me disa shtesa në ligjin 99/75 datë 28/7/2008 taksat kombëtare të ndryshuar. Pro? Kundër? Abstenim? Gjatë orëve të mbrëmjes presidenti Meta kaloi dekretin për ligjin e akcizave të ndryshuara. Presidenti nënvizon se ligji synon konsolidimin e të ardhurave nga akcizat nëpërmjet parafrimit të tyre me nivelin e akcizave të parashikuara në direktivat e Bashkimit Evropian.